kanalit tim. Ju që jeni të rinj, mirë se erdhët. Unë që Danja dhe ju ndodheni tek Danja's Channel. Dhe ne jemi bërë gati sepse do shkojmë në Teg. Pse do shkojmë në Teg ne? Emre? Pse do shkojmë në Teg? Teg niye gidilir aşkım? Që si bën drita. Kemi probleme me dritën. Nejse, do shkojmë në Teg sepse Emreja duhet të gjej rroba për të bler, për të vajtur në dasmë. Kemi dasmë tjetër datën 27 dhjetor. Javën tjetër do me them të shtunë. Dhe e kemi në Korç. Ka ardhur mami në Tiranë, sepse ka ardhur të marrë Aleksin, duke qenë se Aleksia mori pushimet, lumsi ajo, do kthehet në shkollë në datën 5. Dhe me që është mami kthej me makinë prap, po e shfrytëzojmë rastin që të shkojmë në Teg rehat, që të blejmë sa më shumë gjëra të mundemi, edhe të na mbaj xhepi, edhe t'i futim në makinë. Se po të vinim vetëm unë dhe Emreja me motor, ku do i fusnim? Ku do i mbanim? Përshëndetje! Përshëndetje. Përshëndetje! E dini si është puna? Unë po vi vërdall për të gjetur çizma, Po vi vërdall për të gjetur çizma të gjata, për t'i veshur me fund edhe me geta, edhe në punë, vetë fjalë. Dhe Emreja po më thotë që nuk të shkojnë çizmat e gjata se je shkurtër, nuk të shkojnë fundet e gjata se je shkurtër. E unë jam e mërzitur tani se nuk po gjet çizmat e gjata. Fund të gjatë bleva një dje. E bleva kështu saten nga këto tipike, nga këto që janë të mbushur gjithë dynjaja, ngjyrë kafe. Emreja të se pëlqeu fare, po unë e mora se pëlqeva. Pse? Kurse Pse? ne pse? Pse riya çıktı? Sebebini? Söyledim. Ne dedin? Söyledim. Kısa boyunum var. Boynum mu? Boyun kısa değil, bacakların kalın. Ha. Roberto Carlos gibi bacağın var. Böyle oluyor yukarıda, böyle. Show them the picture. Po, arsyeja pse nuk doj që të marr çizma të gjata është sepse pulpat e mia janë shumë të trasha, nga që jam shëndoshur shumë. Edhe kjo është arsyeja pse dua të blej çizma të reja, sepse ato që kam nuk më mbyllen. Nuk më mbyllet zinxhiri. Edhe thotë i ke këmbët kështu. I ke këmbët si të Roberto Carlos. Roberto Carlos është një futbollist. Edhe ja. Po dua të shëndet. Kështu puna. Fund të gjatë jo se jam e shkurtër, edhe çizma të gjata jo se jam e shkurtër dhe kam pulpat e trasha. Unë dua të bëj kombinime të bukura. Ne? Böyle oluyorsun. Sa po erdhëm në shtëpi, më në fund jam shumë e stresuar, sot jam acaruar shumë, jam bërë me nerva. Pse do thoni ju? Sepse kam kërkuar në gjithë ato dyqane, Zara, Pull&Bear, Bershka, Stradivarius, H&M, New Yorker, ku nuk shkuam, se tash do marrë fundun 100.000 lek fund, nejse, dhe po kërkoja fund që ti ishte pak më sipër nga gjuri. Ndërkohë çfarë fundesh kishte? Funde vetëm një pëllemb, ja, kaq fund. Që kjo mua nuk më mbulon as gjysmën e Torociles. Tek H&M pyeta një vajzë që punonte atje, Artiolën, në qoftë se mund të më ndihmonte që të gjeja shkurtimisht të mos rria ti bija gjithë dyqanit vërdall. Edhe mora vesh Artiola ishte dhe ndjekësja ime dhe më tha, më ndihmoi shumë. Artiolën e përshëndes, më komplimentoi për videot edhe më bëhet shumë qefi kur më takoni, edhe kur më përshëndesni dhe kur më flisni dhe kur më thoni që mi shikoni videot. Nuk më bëhet qefi që më komplimentoni, mjafton që më thoni që i shikojnë videot. Kjo është për mua arritje shumë e madhe. Shumë faleminderit, Artiola të përshëndes, mua të puç. Tani, ne kishim porositur para 1-2 muajsh gjëra në Temu edhe do t'i hapim që t'ja u tregojmë. 2 muaj mı? Minimum 4 muaj bu arada. Ja, herë, 4 muaj olmadı. Siparişleri unuttum. Ka ruar se çka ka bërë porositot. Në fakt u vonuan shumë. U vonuan goxha porosit. Pse? Sepse kishte problem dogana. Tregojnë ndjekësve çfarë more. Al. Ha. Al. Mori një kuti për ta vendosur te motori. Kaç? Bu kadar. Evet. Okey. Bir anahtar lazım. Anahtar nerede? İçinde. Şaka yapıyorsun. Duhet çelës për ta hapur thot. Şunu kullanalım ya.
Beynimizi kullansak da olur. Ja ku janë çelësat që kërkon të Emreja. Çfarë ka këtu brenda? Bunu buradan mı bırakacağım? Evet Ayşe. Evet. Kjo është që ta Yoksa ngjisim anahtarın buradan aşağı gider. jashtë. Këto, që janë këto dorezat, nuk e di se për ku janë. Çık bakayım. Ja edhe një tjetër kështu. Bakayım çık. Edhe këtu çka kemi brenda? Të gjitha këto brrokullat që duhen për ta montuar. Dedem gibi öksürdüm de. Vaj be! Bravo! Tamam. Bravo! Tani ta hapim kutin tjetër. Edhe pse nuk ka asgjë për mua këtu brenda, un jam shumë e lumtur të hap kutira, kam qejf. Këto i ka bler të gjitha Emreja për veten e vet. Aa şapkam gelmiş. Bak bunu unutmuştum mesela yani. Kishte arruar që kishte porositur o zot. Tjetër, ka marr çuçi që si mban që t'i hap unë. Të Bu ne? gëzohet. Ka marr. Bu ne bu ne? This is from the shop, kashkën. Bu ne? This is mine. Ka marr Oho. për orën që kanë me kështu këto. Me magnet. Interesante. Tjetër, ka marr prap rip tjetër për orën. I bardh nga njëra anë, i zi nga ana tjetër. Tjetër rip për orën. Ka marr këtë ripin kështu. Yalnız bunun neresi düz neresi ters? Bilmiyorum. Ky më pëlqen më shumë se ato të tjerat. Është ky këtu. Bluja. Wow, sa pas ka marrë. Tjetër rip për orën. Ky është kafeçkë. Nasıl oldu reis? Çok güzel. Göster. Ja. Vazhdojmë me rip tjetër për orën. Ka marrë një tjetër ngjyrë blu, si ai që kishte vishnja, që kishte domethënë si ky që vendosi. Po kjo ka edhe këtë vendin këtu që duhet futur. Wow, zoti më sa pas ka. Wow, tjetër! I ka luajtur fen! Kjo është si ajo... Ja, si kjo, për ngjyrë zezë. Ose gri erët. Ja. Ka që ishte holli i mbrokllave nga Temu, që ka marrë Emreja për veten e vet. Tani të fillojmë me hollin e gjërave që bleva unë në tet. Që në fakt nuk janë shumë, se thash nuk gjeta atë që doja. Bleva 2 pal geta, mami kur i pa këto tha që janë shumë të mira, janë deve, tha. Nuk e di se si quhet çfarë materiali është, da ka lidhje me deven reale, po kështu e quajti dhe tha që janë shumë të mira, sa i pa u marrë se do unë i mora. Mora për të veshur me aksat nga këto çorapet e gjata që i mbledh në fund. Sa vite kam pa veshur si këto, nuk e keni idenë. Një palë të zeza, një palë të bardha dhe këto i mora te New Yorkeri. Këto të dyja ishin 15.000 lekë, kurse këto ishin 11.000 lekë secila. Emreja më bëri një kombinim tek Pull&Bear. Mora këtë fanelkën, është kaq e butë. O, zhutë, sa e mirë kë. Çok iyiymiş. Çfarë masa small, mora një fund të tillë, se nuk kisha fare nga këto verefkat. Mora dhe një palgeta të thjeshta, nëse mund t'i quaj të thjeshta, vetëm me pika. Këto janë 40 den, thot, që janë të trasha, edhe ishin 9.000 lekë, tek te Zenis. Këto janë të gjitha blerjet. Shkova te Elsi Waikiki dje, që ishte premte, pas pune, dhe mora dhe një palë bizhame. Ishin shumë të bukura dhe kur në fakt po e shikoj që ishin pak si shumë të gjera. Dhe kur erdha në shtëpi, i pash ishin bizhame për grashta zana. Ja tregova Emres edhe Emreja tha, mos po mban ndonjë gjë të fshehtë. Në fakt thjesht nuk i kisha parë. Kto ishin të gjitha blerjet për sot. Dhe ne çfarë do bëjmë sot? Nuk do bëjmë hiç asgjë. Emreja do bëhet gati, do shkoj të qetit, pastaj do shkoj në palestër, sepse Emreja ka filluar palestrën këtë javë, po shkon rregullisht. Kurse unë do ri në shtëpi, do bëj një dush edhe pastaj do filloj do editoj videon për nesër. Oh my god! Po kjo pse doli kështu nga kjo
soja kështu këtë. Anyway, tani ti hap pak. Ky është edhe rezultati që pak a shumë po kërkoja. Këto paluket e mia janë shumë allasoj në fakt, nuk e di... Marrin dallgës ju do qefi, jo si i komandoj unë. Kaq doja, që flokët e mia të kishin një onde të bukur dhe ja arrita. Më në fund. Që thoni ju, unë kam një problem shumë të madh. Problemi im është që, në qoftë se më duhet të kërkoj diçka në telefon, unë futem në telefon edhe harroj fare se për çfarë kam hyrë të kërkoj. Filloj, futem në Instagram, shikoj Reelsa, shikoj story, pastaj kaloj nga TikToku, pastaj nga YouTube, etj. Dhe tani më ndodhi e njëjta gjë. Ka disa ditë, nuk e di pse si qysh tek, fura që kemi këtu në shtëpi, bën zhurmë, bën pip, kështu kot nga hiçi. Në fakt, sot e kuptuam që ishte fura, se e dëgjova disa herë në mëngjes, edhe fillova po shikoja kështu si e çmendur nëpër shtëpi, për të parë se nga vinte zëri. Dhe një moment e pash që ndryshoi ora që është këtu te fura. Po nuk ndryshoi ora në një moment, për shembull, vajti ora 11 dhe bëri pip, domethënë që të jetë fiks. Ndryshoi kot. Nuk e di pse, ishte 00:59, pastaj shkoi 12:00. Pa lidhje. Edhe më ka bërë shumë përshtypje, më ka friksuar kjo gjë. E dëgjoj në momente shumë të ndryshme të ditës, kur jam në shtëpi. Mora telefonin për të kërkuar, edhe pastaj u futa në Instagram, e fillova po shikoja story të tjera, bla bla bla. Harrova që Emreja kërkonte makarona kur të kthehej nga palestra, që me shumë mundësi për pak del. Për çere kore fillon edhe Big Brotheri, do ha edhe buk. Më duhet ta gjej zgjidhjen e kësaj në fakt. Nëse, bura ujin për të bërë makaronat. Floçkat i mblodha kështu. Dëshrash, qyqja. Më kishte thënë mami nga Greqia amitat më dha, kishte bler edhe në Elbasan sheg, 2 sheg edhe mandarina, edhe kjo është jeta për mua. Amita, e dëgjuat? Mos ka fantazma këtu në shtëpinë time. Nuk e di në qoftë se jo kam thënë apo jo, po për mua qërimi i shegës është terapi. Kam fiksim që ta qëroj kështu siç po shikoni, edhe pastaj ta ha rehat me lugë. Dhe nuk i kuptoj njerëzit që e hapin një shegë dhe e marrin kështu kokra dhe e han. Nuk më shijon fare mua, unë se logjikoj dot se si mundet ta hash shegën ashtu. Se kjo është shumë e lodhshme që ta hash në atë lloj mënyre. Ja. Tani duhet të larg duart. Edhe duhet mbledhur edhe tavolina, duhet ta pastroj. When did we make it so cold? The air is too thick to breathe. I wonder when you're coming home at 4:05. Just where have you been? I can tell from your breath that you've been drinking. Lying seems so easy to you. Just wanna know what you're thinking, nothing comes easy. Good morning! Si ju kam folur fare sot, se direkt sa ngrita u lava u bëra gati. Edhe tani, po dalim që të bëjmë pazar me Emren. Dhe pastaj unë duhet të vi shpejt në shtëpi që të filloj të vazhdoj në fakt, se e fillova pak editimin përpara se të zgjojë Emreja. Can you take the chop, please? Emres po i the për te idhur plerat. Uf e puf ben. E dëgjuat? Uf. Uf e puf, Sensin uf e puf. Emreja duke që se ka filluar palestrën, tani po bën edhe një program për të ngrënë ushqim të shëndetshëm. E le me? Hiç bir şey anlamadım. Si përfundim, ndryshuam planet. Vendosëm të vinim këtu te Lezeti për të ngrënë mëngjes, dhe pse është ora 2. Një 53 ora.
Unë në fakt mora pite vegetariane, edhe tani sa po e ktheva, se po shikoja që buka ishte shumë e papjekur, edhe I thash që ta pikëshnin akoma më shumë. Kurse e mrez, tani sa po ja sot, domethënë sonte e mrez kthyen atë timin. Mund t'ja kisha thënë më përpara, po kisha atë bëja muhabete. Inshallah e pjekin tamam tëra, se nuk e di se do ta ham. Duket bumi I paber. Babi tim ka një shprehje kur ha një ushqim që nuk I pëlqen. Thotë sikur hengra këmbët. Edhe unë sot sikur hengra këmbët. Gjejam, më falni, po gjejam e shpifur që kisha ngrënë ndonjëherë. Nuk e sugjeroj që të vini dhe të merrni pide aty te Lezeti. Për mëngjesin okay. Çik më ndryshe. Uzun zamandır yediğim en kötü yemek. Edhe Emreja të njëjtën gjë po thotë, gjëja më e keqe që kam ngrënë për një kohë shumë të gjatë. Se as Emrejs nuk I pëlqeu ajo që hangri. Kështu që ishte një për ne sot. Tani mua më ka vajtur mendja për krep. Dua të rregulloj çik shijen e gojës, edhe dua të marr krepa nga Krepa. Krepa është vendi im I preferuar për të ngrënë krepa. Edhe të ëmbla, edhe të kripura. Më në fund erdhëm në shtëpi, e sollëm kokën. O zoti i madh, dolëm vetëm për të ngrënë mëngjes. Është ora 4:30, 4:20 ora, edhe tani u mblodhëm për shtëpi. Jam e nervoz se nuk kam medituar asgjë. Tani duhet të bëj edhe hollin e gjërave që do t'ju tregoj që blem. Do t'i vendos edhe këto nëpër vende. Miku ora, për 3 orë nuk editoj dot. Anyway, bukë, kiwi, banane, kos, mora unë një white chocolate mocha, kastraveca, moll jeshile, një Red Bull, bukë tjetër me grur të pjekur, sepse donte tante Emreja, kjo është si purmë. Këtë do hajkë? Salcë domate, salcë kosi, bajame dhe qiqra, domatinja, ullizi, crackers dhe 1 milion vezë për Emrejnë, se do të që t'i hajë në mëngjes të zjera për para se t'ikë në punë. Gjithashtu, bleu edhe një, që quhet kjo, peshore për kuzhinën, sepse tani do kujdeset si që thash për të ngrënë, edhe duhet të haj me gram, është fiksuar. Unë mora te Elsi Waikiki një falgeta, ishin kështu me pika, pavarësisht se I mora edhe djete te Zeni sa ku I mora ato. Doja të merr edhe këto se këto ishin të trasha. Ishte një zonjë aty dhe më tha merri gjithmonë një masë më të madhe se masa tënde. Do të thënë nëse ti je small merri medium, nëse je medium merri large, sepse të rojnë më tepër, tha, edhe nuk të hapen, nuk të bën thes dhe nuk të grisen kollaj. Kështu që unë këto I mora large, extra large, dhe shpresoj të rinë mirë. Tani, puna e këtyre, pse doja të merja pikërisht këto, ishin sepse janë së pari me pika. Nuk dalloj dhe aq shumë. Në kamerë, dalloj? Ja. Janë kështu. Por, kur I pash me vëmendje, pash që këto u hiq kërkan, u hap kërkan kështu, dhe tani mu bën 2 palë të tilla me pika mua. Ama e mira është që mund të marr shumë lloje të ndryshme getash, edhe të paktën vesh këto që janë me push nga brenda. Shikoni si janë? Janë të trasha. Edhe pastaj marr me lule, me trëndafila, me thet thash, me pika e kështu me radhë, po këto do t'i fut për të larë. Gjithashtu, erdhi dhe pakoja e fundit që kishte porositur Emreja nga Temu. E do ju tregoj se çfarë kemi marrë, sepse këtu janë gjërat e mia. No way. Kemi marrë një gjë për t'ja vendosur pemës poshtë, që shoqëri që erdhi tani. Sa e vogël! What the... Mendoja se ishte e madhe, kjo nuk mbulon asgjë pemës poshtë. Makeup mirror. To I morëm falas, në fakt, I morëm me kodin e Angelës. Dhe unë mora një pasqyrë të tillë. Po është kjo si vjen, kjo të vendoset poshtë, pastaj. Duhet futu kjo gjëja këtu. Qëri sa e bukur qenë ka. Oh my god! Super! Wow! Pëlqej ka shumë. Edhe ka dhe këta hapësirën këtu që të vendosësh gjëra. Shikojeni edhe ju veten tuaj? Edhe këtu e në që duhen larë dhe të tjera duhen hequr. Duhet pastruar një çik kjo se qenë ka pis. Kishte edhe këtë karikuesin që kur mbaron bateria e kësaj, ta karikojmë.
Shumë e bukur, më pëlqeka. Edhe rrotullohet kështu nga të gjitha anët. Jam shumë e lumtur për këtë blerje që bëra. Gjëja tjetër që mora, kjo varsja me perla. Janë dy. Po pse dy? Do të thënë okay. Po njëra është e madhe, njëra është, do të thënë supozohet që njëra tjetë me shkurtë, tjetra tjetë me gjatë. Nice. Dukeshin më të mëdha perlat në foto, po hajt mo. Nejse. Dhe blerja e fundit është një kuvert, do të thoshe organ. Oh my god! E madhe qenka, okej. Është me but. Lesh. Shumë e bukur. Të gjitha këto për të lartë tani, u bërë, si u bërë shpia! U bërë pis! Si u bërë edhe unë! Ta vendos një qik të... Po si ta vendos pa mirë. Shna gjeti. E prisa më të madhe më shokëni. E patën, ordroni. Qa solle dritë? Qa solle? Tatlı. Say it in Albanian? Tatlı. Embëlsirë. Bravo. Morë më mbësirë. Nga sweet box. Po. This is yours. Right? No, that's yours. This is mine. Okay. Ndryshe e tregonte në foto, po nejse. Të shikojmë si janë në shijet paktën, inshallah janë të mira. Mbaruan më në fund, diqe nga mesi, vëdhem këtu, jo mesi, kurit, si i bje. Oj, rehat do ri këtë javë, se s'kam punë për bere. One eternity later. Hello! Sa kam 1-2 ditë që s'kam filmuar. Ja, rezil oldu, rezil. Alexia, ndërkohë që unë isha në punë, më dërgon një foto që pas ka dal lejs me... pas ka dal lejs me tartuf. Edhe unë doja që direkt ta provoja, dhe direkt pas pune, shkova tek baoja për të marrë lejs me tartuf. Por, çfarë do bëjmë ne sot? Për herë të parë, unë do provoj snacks aziatike, sepse nuk mora vetëm lejsin me tartuf, morëm edhe shumë gjëra të tjera. Kjo tregoj tani. Morëm këtë lejs me nuk e di çfarë është. Po që nga pikante. Mora këtë lejsin me domate meksikane. Chicken tomato. Që nga me chicken, se lexova mirë. Mora këto biskotkat që janë me çokoladë dhe me... Qa është kjo? Jo, s'është boronic kjo. Qa është kjo? Boronic e kuqe. Mora lejsin e famshëm me tartufo. Inshallah është e mirë. Një gjë të tillë që nuk e di se çfarë është kjo, është me rush. Edhe ati më ra nga dora. Edhe janë 2 topka, janë kështu squishy. Nuk e di si janë. Do të thënë, nuk e di çfarë përbërje kanë, po duket që janë gjelatine. Çokoladë me strawberry, me lule shtrydhe. Mora dhe 2 pije. Kjo është me lule shtrydhe, kjo është me rush të qëruar nga ajo cipa. Kështu që sot kemi të provojmë Asian snacks.
likes. Yes! Kemi edhe dhuratën nga Zyra, që është verde prosecco, mos gaboj, nuk jam shumë e sigurt. Kjo është, duke se është verë kuqe, okej, unë verë në kuqe e pi me raste. Kurse kjo është spumante. Kjo është spumante. Dhe gjithashtu na dhanë edhe kartolinën e këtij viti, sepse neve kemi një traditë aty në punë, që të gjithë bëjmë, domethënë të gjithë, kushdo, bën një opsion për kartolinën dhe pastaj i votojmë. Kurse këtë vit me unanimitet vendosëm që kjo ishte kartolina më e bukur pa i parë gjithë kartolinat e tjera. Ka dalë vërtet shumë bukur. Këtu është pema e Krishtlindjeve dhe këtu janë të gjithë emrat e punonjësve të thonit. Ja. Tani do porositim për të ngrënë pistiqe, prap. Tani, mbaruam se ngrani, porositim të Burger Kingu. Më të shpifura mo, nuk isha ngrënë ndonjëherë. Më duket se po rallohen të gjitha një nga ato që ha. Jashtë. Dhe do provojmë këto kokofika që blem. Do you want to open this first? Pse? Or which one do you want to open first? Choice. Atë unë them të hapim këta njërë, se për këtë vajtëm. Vëk në kata gizel, shi sa bukur shi. Që të mos të futësh dorën. Bjere mirë. Gizel ku kjo. Sa shi tartufi. Beğenmedin. Beğendin mi? I don't like so much tartuf. He doesn't like so And much. this is so much tartuf. Është fiks për mua se ka shumë shi e tartufin. Tjetër do hapim Lay's me chicken dhe domate meksikane. Yanağımı ısırdım. Ka shumë faqen. E ëmbël. Tatlı. Pizza gibi. Vjen pak si pizza. Që pëlqeu kjo. Nuk e di se si do ta provoj këtë. Neden? Ua, nuk hapet për shamet. Okej, në fund. Sa të shpifura. Që janë dhe shumë pikante për mua. Abartma ya. Benim için çok acı. Az önce dudaklarım yandı. Ağladım Burger King yerken. Yerken mi? Yerken. Tani do provoj këtë. Hiç acı değil, hiç beğenmedim. Shikojni si është. Dale se po fokuson emrin, ha. Si hajt kjo? E kafshon? Bu ne? Bu ne? Bu ne? I gatet. Yedin mi? Do presim astiçkën. Upsi. Upsi. Nuk do ta shikosh. Ne oldu? Ne oldu? Pamu ti shushka! Ne yapıyorsun? Unë se kam hapur akoma, emreja gjysmën e erzojnë tokë. Aha. Of. Of. E dini, çfarë shije ka? Se kjo me rush ishte. Beğendin mi sen? Ja. Ka shije si rush nga i me aromë, çfarë quhet ai, rush italian. E radhës që do provojmë janë këto biskotat, që me sa duket pas ka disa lloje këtu mbrapa.
Po sa ki që shku nuk kupton Azia Emre ndërkohë po shikon ndeshjen e Fenerbahçe me Beşiktaş. Tonë, që ka mirë kështu. Milk cranberry flavor. Aşkım ama. Süpürge yaptım. Biraz dikkat et lütfen. Bak ne yaptın. Şiddet var. To më duket si kur janë si ato, qa quhen? Bir şey diyeyim mi? Biskrem. Pikësi biskrem që ka. Po. If you are so hungry, it's okay. Aşkım ama. Ben süpürge yaptım. On Friday. Tamam, gel öpeyim. Gel. Sen de. No. Tokat attın çünkü. Gel. Njëra që Ben të ellerimi provojmë yıkamıyorum. është whole strawberries with cocoa flour. Dhe kjo që ka kështu. Shumë nice. Al. Beğenmedin mi? Neden? Öyle. Nuk ishte shumë e mirë. Çokolata. Nuk më qo fare. Pastaj morëm edhe këto si që tërgova. Këta e mori Emreja, këta e mora unë, edhe kjo thot shake and enjoy. Ka lydhje brenda. Si ujë me shej lule shtrydhe. If you want to talk, don't make talk. A me mirë. Më pëlqeu kjo. Nasıl? Se mora bir şey pëlqeu apo s'm Acı pëlqeu? suyu gibi. Zemzem. Kabe'den. Müslüman oldun al. Shumë e mirë kjo. Unë mbaroj për atë rushin që ka aromë. Çfarë është ai rushi? Është italian a çfarë është? Veri apo. Që mban aromë të mirë. Edhe kjo ashtu është. Dhe kjo pra të dashur miq, ishte hera e parë ku ne provojmë snacks aziatike. Bak içinde ne var. S'është as challenge. Dur! Vur! 1-1 oldu. Ne zaman Dur! 1-1 oldu? Ananı s*** ya! Mal ya! Kjo ishte videoja jonë, po thoja, ku ne provojmë për herë të parë snacks aziatike. Ne ju tregojmë mendimin ton për të paktën këto që morëm. Ua, po mirë shumë. Çok kötü be. Të grumsi. Ha, shumë miq. Gjithsej këto të gjitha vajtën 15.500. Ishin që të shtrenjta. 3.000 lekë ishte vetëm kjo një, vetëm lejisi. E këto tjerat pastaj nga 2.500, nga 3.000, nga 1.000. Këto ishin nga 1.500, ato tjerat si mbajmë të them të drejtën. Çok gereksiz ve pahalı. Evet. Shumë të panevojshme thotë Emreja dhe të shtrenjta. Ma pat gush pllumin, si është qetur? Me shëndet. Dövüşmek mi istiyorsun? Hayır, this is when you cut your hair. Dövüşmek mi istiyorsun? Gel. Aşkım, this is when you cut your hair, Natenya. Bak. 2. 2 oldu. 3 oldu. Tokatı da unutmadım. Po mbyllim me kaq. Nuk e di në qoftë se dohet mbyllur edhe videoja apo jo. Po me kaq, po mbyllim. Jo. Provojmë snackset. Doni që të shikoni video nga ne që të bëjmë sfida, challenges? Në qoftë se po, na komentoni. Mos harroni të bëni subscribe, like, share, comment, të më ndiqni në Instagram dhe bashkë të shihemi në videon e radhës. Ju putë, ju përqapoj të gjithëve. Mua! Bye!